të jetonim në mesjet. Ja, po nuk është ajo... Jo, është se ka rëshitje aty, nuk mund është me thonë që nuk ka rëshitje. Ky objekt ka marrë pranim teknik pavarësisht rreziqeve që mund t'ju kanosën banorëve. Më shku kushe me këty prej aty ta që shkone të qenë, se na shmu jenolim. Prapa meje ndodhet kompleksi Puhiza 2 në rrugën Behar Begolli në Prishtinë, një objekt që sipas banorëve paraqet rrezik serioz për jetën e tyre. E kam thënë edhe para disa dite që ndërtimet janë kërcënimet kryesore për qytetarët e Prishtinës. Siç mund të shihet, prapa meje ndodhet një garazh pranë të cilit ka ndodhur një rrëshitje e dhëut me përmasa disa metra. Kjo gjendje është kamufluar nga ndërtuesi me një urë të improvizuar prej dërasash, sikurse të jetonim në mesjet. Ajo që e bën situatën edhe më shqetësuese është fakti se ky objekt ka marrë pranim teknik pavarësisht rreziqeve që mund t'ju kanosën banorëve. Për më tepër, sipas informacioneve që ka siguruar insajderi, në këtë kompleks mungojnë pajisjet bazike të sigurisë, si ashensorët, sistemet kundër zjarrit, përfshirë gypat përkatës, si dhe masat të tjera mbrojtëse. Gjithashtu janë raportuar edhe çarje në mure. Një pikpyetje e madhe mbetet fakti se si gjatë inspektimeve këto probleme nuk janë evidentuar apo trajtuar siç duhet. Sipas banorëve, Komuna e Prishtinës ka qenë në dijeni të ankesave, por megjithatë ka dhënë pranim teknik dhe ka lejuar vazhdimin e procedurave, madje, siç pretendojnë ata, edhe nën presion për nënshkrimin e kontratave. Gazeta Insajderi ka dërguar pyetje në Komunën e Prishtinës dhe krye prokurori të Prishtinës për të kërkuar sqarime lidhur me këtë çështje tejet serioze për sigurinë e banorëve. Deri në publikimin e këtij materiali nuk kemi marrë asnjë përgjigje, por urojmë që të mos ndodh asnjë incident që mund të përfundojë edhe me fatalitet, që pastaj të mirën masa konkrete. Lidhur me këtë çështje për insajderin është deklaruar edhe pronari i kompleksit Puhiza 2, Zeqer Haxhia. Përgjigjet e tij shpesh ishin në kontradikt me njëra tjetrën. A mund të na tregu ç'është është bë pranimi teknik pa i marrë parasysh rreziqet? Cilat rreziqe, veç apo me di çfarë rreziqe ka aty. Do me thonë që ka ardhur deri në agjendje parkingu që ka rrshit atë dheu. Cili dhe ka rrshit aty? Që aty te parkingu. Ja, s'është e vërtet kjo. Qysh, s'është e vërtet, na e kemi pa me sytë tonë. Ja, se kemi... Ka rrshitje aty, ka rrshitje, disa metra. Na, kur filloj mi ndërtu objektet në poza, ndodh ka një herë që kur ndërtuhet një objekt, atër fillohet i dyti, mundet mu boj banushëm, kur hep këtë dheu për mu fillu objektit tret, ndodh nashta në rastet caktune, pjesa e dheut më rrshit deri sa të po kështu të mundësh me thonë, a nuk mundësh me thonë që nuk ka pas rrshitje? Ja, po nuk është ajo... Jo, është se ka rrshitje aty, nuk mundësh me thonë që nuk ka rrshitje. Po ajo se s'ka ka me shku na vesh në flotërofshim. A të duket në rregull me rreziku jetën e banorëve? Nëse, se asë një moment, s'është të vërtet, kjo është absolut rënd, asë një minut s'është rrezikua ty jeta banorëve. Pse e keni bojnë improvizimin me drasa? Po e kem bo pra për faza emergjenta, s'ke nisi ka faza emergjenta, aty ka pos nevoj mu bo një ndërhyrje, për emergjencë e kem bo qatë ndërhyrje si njerës me mujt me hi me dal me shfrytzu parkingin deri sa ta ndërtujmë pjesën e objektit të punit. Po ju në fillim deklaru që nuk ka pas shembje. Pastaj e pranu që ka pas shembje shkaku i ndërtimeve të komplekseve të tjera që i keni marrë me i ndërtu. Ajo nuk quhet shembje. Do me thonë si pas jush nuk ka rrezik atë. Do me thonë as një rrezik në buhet, nuk është as si pas meje, as si pas çfarë dush eksperta që aty. Më shku kushe me këty prej aty ta le shkone të qenë, se na shmu jenolim. Nuk ka san këtë buhet që nuk merr frym. Bruni merr frym ndryshe, tulla merr frym ndryshe, betoni merr frym ndryshe, hekri merr frym ndryshe, guri merr frym ndryshe. Gjithçka në këtë botë që e ka kriju i lumi Allah, merr frym në mënyrën e vet. Ato lëvizje kur bohen, krijojnë plasaritje. Nuk ka objekt që ekziston në këtë botë si se kryon atë lëvizjen e vet, atë veprimin e vet. Na një ashensor nuk e kem montu hato në njonin prej objekteve. Arsyeja pse
Na kanë ndodhë si mrena dite 8 herë na kanë prish ashensorin. Banorët, ty bojt sene, ty u munu mi shti, që shdim nga shqiptorët edhe me shkel, ma min qesh, ty menu si... A ka qene para parë me qenë 2 ashensora? Me qoftë se ashensori i qënë 200 kila ndërume, me po mi shti 300, a i qënë ati qënë. I ndërum, veç për të pës, a kanë qenë të para parë me i bo 2 ashensora? Po jo e parapone, është e parapone, po për shkak se po kem që sot e loshesh, deri sa ta mbientuhen pak gjinja, deri sa ta mësujnë, ja u lëshojmë një ashensor, mësuhen me to, atëherë ja u bojmë dytin në ndërume, si mos me po që sot e loshesh. 8 herë mrena dite na kanë ndodhur me na prish ashensorin. Shkuj mi kërku në llogari aty tash si mas teje. A është e vërtet që nuk keni të instaluar sisteme kundër zjarrit? S'është e vërtet as ka ekzistu kjo kurr te kompania jonë, hiç kurr. Atëherë